Përshëndetje mes të dashur të televizionit DTV, si gjithmonë jemi në shesh me pyetje për shtetorët. E sot shtetorët kanë me na thonë dy fjalë të mira. Se çfarë fjalë kanë me na thonë ata, na e ndjekim në vazhdim. Çfarë pyetje sipas të jetës me dorë? Pyetje të mira, interesant. Pra mes të dashur, këtu ishin përgjigjet e shtetorëve, duke shpesu se jeni kënaqë me neve edhe me përgjigjet e tyre, na shihemi në storjen e radhës. Miru pashem!